përgjigj jashtë për dhomës amerikane të tregtisë që kundërshton amnistin fiskale. Tha se ky proces kryhet në të gjitha vendet që e trajtojnë Shqipërinë si vend bisht. Kryeministri u shpreh se amnistia fiskale do të bëhet. Nisma e qeverisë kundërshtohet edhe nga Berisha, që thotë se ajo do të pastrojë paratë e krimit. Voda fiton lirin, gjukata e posaçme ka shuar masën e arrestit shtëpiak për ish-zëvendës ministrin në brendshme. Voda ka përfunduar afatin e dënimit me 10 muaj burg të dhënë nga shkalla e parë, ndërsa ka ankimuar vendimin në apel duke kërkuar pafajësi. Një set iranian të dyshuar si ish antar të MEK janë në netim nga SPAK pasi dyshohen për spionazh në shërbim të regjimit iranian. Me urdhër të prokurorisë janë kryer kontrolle në banesat e tyre. Hetimet nisën në rreth 2 vite më parë pas arrestimit të një iraniani të akuzuar për organizatë kriminale. Vion me debate të forta seansa në Parlamentin Maqedonas për propozimin francez që zhbllokon hapjen e negociatave. Oposita kundërshton këtë ofertë që si pasaj zhbën gjuhën maqedonase. Sot pritet votimi për planin Macron. Hidhet shorti për Superligën e futbollit, derbi Partizani Tirana do të luhet në javën e 6 të kampionatit. Në këtë sezon kthehen në elitën e futbollit Erzeni e Zhijakut dhe Bylisi i Ballshit.